shkruan Spartak Ngjela. Shqipëria në datën 25 prill të këtij viti doli nga udhkryqi i rrezikshëm ku u gjend. Berisha, Meta dhe Basha nuk i fituan dot zgjedhjet e 25 prillit. Cili ishte udhkryqi? Udhkryqi i rrezikshëm historik ishte ky, me Amerikën në rrugën antikorrupsion apo me Rusinë në shpëtim të korrupsionit. Berisha, Meta e gjithë të tjerëve si këta fitoi rruga e parë. Shqiptarët patën një mobilizim të çuditshëm në këto zgjedhje, kurse emigracioni shqiptar qëndronte si i ngrirë dhe brenda shqetësimit të vet. Ishte Meta që shpalosi hapur anti-amerikanizmin e tij galopant me lavë drejt Rusisë. Por ishte edhe Basha e Berisha që nuk u distancuan prej tij. Atëherë, siç duket këta do të kenë pasur shpresë nga Moska, sepse edhe ambasadori i Rusisë në Tiranë 10 ditë para zgjedhjeve foli duke thënë po presim ndryshim politik në Tiranë. Po çështja tani mbetet kjo. Kaq anti-shqiptar pas kanë qenë të korruptuarit e degraduar të Shqipërisë. Sigurisht këtu u shfaqën si gjithmonë një lloj si të tërë krerët e korruptuar në të gjithë historinë e Shqipërisë. Është akuza për korrupsion që pritet të vi nga SPAK, e cila kuptohet se i ka lëshuar këta të korruptuar drejt një fundi të tillë, por nuk përjashtohet edhe një aktivitet politik shumë vjeçar i tyre në këtë rrugë. Hetimet e SPAK-ut po pritet që ta zbardhin përfundimisht përpara opinionit publik të çështje, emër për emër, shqiptarët po e presin. Por çfarë do të sjellë tani kjo kohë në Shqipëri kur mundësia për bllokimin e reformës antikorrupsion është sot një pamundësi absolute? Në lidhje me këtë pyetje na duhet të theksojmë se i gjithë korrupsioni i lartë shtetëror në flamurin e zi të banditizmit Meta u kuptua qartë se nuk po priste më shumë fitore në Partisë Demokratike, se sa motivin për të bërë kryengritje. Po cili ishte motivi? Motivi ishte i paracaktuar sipas deklarimeve që u bën gjatë gjithë muajit prill nga krerët e opozitës. Ata në kor përsëritën rëndom gjatë fushatës se do të na vjedhin votat, do të na grabisin fitoren. Dhe kjo ishte arsyeja që një pseudo president si Ilir Meta na tha: "Data 26 prill do të jetë dita e përmbysjes, por më përpara na kishte thënë se do t'ju pres duart vjedhësve të votave." Pikërisht për këtë na duhet të pyesim, ka qenë marrëzi kjo apo pritshmëri? Në fakt një tablo të tillë e pam edhe në Washington para disa muajsh. Edhe presidenti amerikan Trump kështu luajti me zgjedhjet presidenciale të nëntorit të kaluar, një lloj si këta tanët, me kryengritje pas zgjedhore, pasi ai kishte paralajmëruar manipulimin e zgjedhjeve. Por presidenti Biden deklaroi botërisht tani së fundmi, në çështjen Trump kishte ndërhyrë shërbimi sekret rus. Dhe ndërkaq dihet tani se kryengritja Trump u shtyp pa probleme në Washington. Por duke i qëndruar thirrjes së Metës kundër Amerikës me përmendjen e raketave ruse, a nuk jemi edhe ne në një rast ngjashmërie me çështjen Trump? Po në Tiranë, ku janë tani kalenderët e kryengritjes? Jan fshehur e nuk dalin, kurse Metën, komandantin e kryengritjes, po e shkarkojnë. Dhe Meta tani i qen ka kthyer respektimit të sistemit ligjor. Pse kjo kthes? E dini pse? Sepse këtu janë 8000 trupa të ushtrisë amerikane dhe ende ne nuk e dim kërcënimin që ambasadori amerikan e Yurikim i bëri para disa ditësh me mesazh Ilir Metës. Vërtet mendonte ky fakir se mund të bënte një kryengritje pro-ruse në një vend të NATO-s? Por ama, të shojmë, a do ta çojë deri në fund shkarkimin e Metës këtë herë? Nuk besoj se është në dorë të Ramës ky proces tani. Megjithatë, neutralizimi i forcës shkatruese të korrupsionit të lartë shtetëror në Shqipëri, e cila me motivin falës të manipulimit të zgjedhjeve kishte strukturuar destabilizimin e Shqipërisë, sigurisht që është një fitore e madhe. A e kuptoni tani se kush ka dashur të drejtojë Shqipërinë? Këta janë ata që u hoqën si shpëtimtarët e popullit dhe janë vetë këta kërcënues me kryengritje që tani kuptohet se po ndihen të trembur. Po çfarë mund të bëjnë? Asgjë. Në këtë rast më e drejtë është pyetja: çdo të bëhet këtë në vazhdim me curinë e demokracisë në Shqipëri? Tani gjithë shpresa e shpëtimit të Shqipërisë është e përqendruar te SPAK-u. A do të fillojë këtu në Tiranë proceset penale kundër krimit politik të korrupsionit të lartë dhe kundër krimit të organizuar që është i lidhur me këtë korrupsion? Kjo është pyetja që ngren shqiptarët sot, të lodhur dhe me pesimizmin që ju imponon gjendja në Shqipëri. Po politika amerikane, a e di këtë pritshmëri të opinionit publik shqiptar? Sigurisht që e di. Prandaj pikërisht për këtë, ajo duhet të shpejtohet dhe ditë për ditë ta ndihmoj pritshmërinë psikologjike të shqiptarëve. Shqiptarët sot janë aleatët më të mëdhenj të Shteteve të Bashkuara në të gjithë botën, sepse analizat tregojnë që dhe vetë izraelitët janë pas shqiptarëve në këtë kategori. Duke u nisur nga legjislacioni aktual dhe përmendja e rregullt që po i bën këtij fakti politika amerikane, mendoj se goditja do të fillojë shpejt. Po cila mund të jetë rruga ose ecuria e pritshme antikorrupsion në Shqipëri? Ecuria me etapa të shpejta kohore kuptohet se do të jetë kjo: shkarkimi i presidentit Ilir Meta dhe procesi penal kundër tij. Po pastaj menjëherë duhet të nisë hetimi i korrupsionit të lartë shtetëror. Tani që dosjet janë gati, SPAK që po drejtohet nga ekspertët amerikan, si do të operojë? Kjo pritet për të parë gjatë këtij muaji. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.